Grupi si jeni, si ka lut, që bëhet, përshëndetje. Si ka lut? Si përshkon gjërat, që thuhet? Ja, më ndihmoj pak Julia. Bravo, super, super, super. Si kemi scoutet? Boy scoutet, po. Nuk kam qenë boy scout në vakt, kështu që kam shumë konsiderat. Po sot keni, i keni kara për amator apo janë profesionist? Jo, këto që shikon ti janë profesionist dhe nuk janë Tarjani. Po, a janë tjetër klub? Janë të Mulletit. A, të Mulletit, po, po. Si kalofa, që bëhet, si jeti, si përshkojnë gjyrat, që thuhet? A keni kalu mirë? Edo. Po, po, e di, ajo e Pantosit që ka qenë. Po, një kërishore, po, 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 po. Si të kam, në formi e si gjithmonë, gëzëm shumë gjithë. Edhe më gjithashtu. Mirë duke, shumë mirë duke. Rajtë të kemi këtu dhe ju urojmë, ju lutëm të vini më shpesh. Ta bëjmë më shpesh, ta bëjmë më shpesh. Më shpesh, edhe me kaj. Si kalove, si he, mirë, Lali, që bëhet? Si he, mirë. Ama si kemi të rindë? Mirë, ja, mirë. Duke? Mirë, shumë, shumë mirë. Êshtë sport që do kultivu. Ne punojmë si shkollë, shkollë kalorimi nga 2000-2001 që kuhë. Ashtu, ha? Ja, instruktorët i kanë darë brejkë. Pa, pa, pa. Në si punojnë ke Eko. Jo të hangë. Jo të hangë. Po shkollën ku e keni, profesor? Ne e këtu. A këtu keni? Një konkurs midis dy kalorësve, Ema Kjaja dhe Alejandro Lami, në pengesat që ngjuhen, teknike që ngjuhen pengesa lakuriqe, kush arrin lartësinë më të madhe. Se djeli është i madhë pak për peshën. Është qyri nga e në gjithë kënë talë peshë gjallë me gjithë kalorësin e pështetë në dikam. E pështetë në dikam të kalë. Ajo duhet është bojë njësh me kalë. Një vitru kënë talë, në eshtë se kejë hangë. Ato, kje, atë. Sot jemi në ditën e dytë festivalit aventurës në Pezë. Festojmë, si që thot edhe në emër festivalit, festojmë natyrën dhe nuk ka natyrë më gjallëruese edhe me kaq shumë ngjyra, me kaq shumë energji sa në jug perëndim Tiranës, vetëm 17 km këtu në Pezë. Po nga ana tjetër jemi zhytur në historinë e njerëzve të Pezës, ku këtu mbrapa nesh po shikojmë një njerëz pasionant i cili për 30 vite me radhë jo vetëm që ka kultivuar një histori të një race të veçantë kuaj, si që është ajo e racës arabe, por gjithashtu ka mëkuar një brez të tërë kalorësish. Nërko që kanë qenë dhe stacionet të tjera të sporteve të aventurës për treguar që Peza nuk është vetëm Peza ku për lufta, nuk është vetëm Peza e natyrës, por është Peza që sot Tirana mundet të festoj sportin, natyrën dhe aventurën. Është një kënaqësi e posaçme ky kthim në Pezë dhe rrethuar nga kuaj, nga kalorës. Është diçka që sigurisht që është një sport i shtrenjt, diçka që nuk kemi mësuar ta shohim, po unë besoj që tani që kemi arritur shumë sporte të bëjmë progres, jemi kampion e Europës në atletik, jemi kampion bote në mundje dhe në peshngritje. Unë besoj që ne do duhet të inkurajojmë edhe gjithë ata sportistë që hipizmin edhe gjithë këtë kulturë jo vetëm të trajtimit me respektin e dashurisë të kafshës së të kuajve në këtë rast, po dhe të qenit afër me natyrën, të qenit zhdërvjellët, jeta e shëndetshme është pjesë e refrenit që ne këndojmë në Tiranë. Edhe siç thon tironcët, nga që na është mbush qendra e Tiranës me të huaj edhe me turistë, ne venalit kemi dalë në periferi. Po për te humorit, unë besoj vërtet që sot Tirana është mbushur me aktivitete. Para një jave ne kishim nomadë digital, një javë përpara kishim festën e verës dhe gjithë ato varietë të rushit autokton edhe të verës që prodhohet madje në Tiranë, pra produktet tona lokale. Dhe unë besoj që qoftë me festën e domates në Shëngjerq, apo dhe me këtë aktivitet që nuk është vetëm gara e hipizmit, pas shumë vitesh që janë rikthyer në publik, se ndoshta kanë ekzistuar si klubet e skautistëve, të atyre që mësojnë sensin e disiplinës, punën në skuadër, jetën pranë natyrës, respektin për natyrën e bekuar që na ka dhënë Perëndia në Tiranë dhe në rrethinat e Tiranës. Kështu që dua shumë që ashtu si Pezën e kemi branduar me festën e Pezës, edhe me këtë festival të aventurës, ashtu si Shëngjergjin e kemi branduar me festën e domates së vonë, ashtu si Farka është kryesisht tek prodhimi i verës edhe Irakis, ashtu siç kemi le të themi filluar në shumë prej zonave të Tiranës, ti markojmë për të krijuar një brand brenda
brendit më të Tiranës, dua që ta çojmë këtë në të gjitha lokalitetet, në të gjitha periferitë e Tiranës. Nuk besoj që ka një vend që është strategjikisht afër detit, afër malit, edhe është rrethuar nga gjithë kjo kuror. Sigurisht, qendra e Tiranës është vendi ku shkohet në punë, bëhet biznese, kryesisht banimi urban, ama periferinë e kemi lënë të lirë pikërisht me këtë vizion. Pra më mirë shkojmë lart në qendër, por nuk vazhdojmë kontaminimin e periferisë me ndërtime pafund dhe ruajmë këtë hapësirë, le të themi si baçja mbas shtëpisë madhe të Tiranës. Dua të falenderoj të gjithë ata që kanë punuar zyrën tonë të turizmit, të kulturës. Ka qenë një ndoshta viti më i paharruar i Tiranës kur vjen puna tek numri i aktiviteteve. Dhe nëse kishim vite që lan pas që u mbajtën mend për ngjarje shumë të rënda, të shtuara siç ishte tërmeti, pandemia, ky do mbahet mend si viti i rikuperimit. Dhe për herë të parë ne pa mbaruar viti kemi kaluar numrin e turistëve në Tiranë krahasuar me numrin e banorëve. Kemi pas më shumë turistë sa banorë. Nëse vazhdojmë me këtë trend, nëse hotelet i kemi plot, nëse restorantet siç pash duke ardhur rrugës për mpezi kemi plot, janë gjithë para që lvizin në ekonomi. Dhe sigurisht pastaj kur kemi histori suksesi si Arjan Rugia dhe shumë njerëz që në 30 vite ku shteti ka pas edhe Tira Halle, me thënë drejtën, nuk e ka pas e shumë vëmendjen ke sporti, tani të kapim kone humbur. Si që u fokusuam ke atletika fituam, tek peshmëritja fituam, tek mundja fituam, besoj që edhe në sportet tjera, përfshi dhe hipizmin, ne mund të regojmë që kemi talente. Kemi pasur një traditë, do mos katunet tonë e kam pasur traditën e kalerimit, edhe shumë prej tyre janë shquar gjithmonë edhe për mbashtimin, po edhe për garat organizuara, po tani ka ardhur koha që të shkojmë nga një aktivitet thuajse informal dhe amator në gara profesioniste. Kështu që më vjen mirë që kemi mbritë kësaj dite, edhe mezi pres që gjithmonë më shumë, sidomos tani që dimri ende nuk ka ardhur, edhe ditët janë akoma të bukura, ne të shfrytëzojmë maksimalisht xhevajri që i kemi më mbas derës shtëpisë. Peza është një prej tyre, kështu ju falenderoj të gjithëve. Edhe ajo që më bëri më shumë përshtypje, më erdhi mirë, jo vetëm se sot ishte ditë e një pastrimi general, e gjithë kjo fundjavë ka qenë ditë pastrimi general, por është edhe pastër. Edhe më kujtohen para 7 vitesh kur filluam aktivitetet e para, ishte dramë çështja e pastrimit. Do thotë që jemi pjekë, jemi emancipuar, pra jo vetëm pastrojmë, por edhe bëjmë më pak pis, ndosim më pak. Edhe unë besoj që ky mesazh që na vjen nga Peza, që mund të argëtohesh, të bësh piknik, të festosh, të gëzosh pa prishur natyrën dhe pa i lënë plerat pas, do thotë që ja kemi mbrit asaj dite ku emancipimi ka ardhur në atë nivel që e kemi parë në çdo vend tjetër të Evropës, dhe kush thotë që ne zbëhemi njerëz, ja fut kot, se ne bëhemi njerëz që çkemë të, madje në një kohë shumë të shkurtër emancipohemi, civilizohemi, modernizohemi në shumë aspekte që kombeve tjera ju është dashur dekada ndoshta dhe shekuj. Kështu që çdo gjë bëhet, s'ka gjë që zbohet. Faleminderit shumë.